Në pjesën veriore të Shqipërisë, 25 km nga qyteti Shkodrës, shtrihet qyteti i vogël i Bajzës, pjesë e komunës së Kastratit, e njohur për historinë e saj, por jo vetëm. 1 kilometër në jug të saj, në breg të liçenit ndërkufitar të Shkodrës, ndodhet dhe stacioni e kurullor ndërkombëtar i Madrave, me një gjatësi 12 kilometër, i cili përshkron zonën fushore të komunës Kastrat. Ky stacion e kurullor është një pikë strategjike me rëndësi të veçantë, mbasi këtu trenat lëvizin rregullisht në drejtim të Tuzit të Malit të Zi dhe Anasjelltas, duke transportuar mallra të ndryshme me kostotur të transporti përmes pikës doganore të Anitotit, që ndodhet vetëm 7 km larg Bajzës, një pikë kalimi mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, e rikonstruktuar të rësisht kohët e fundit. Ky është dhe stacioni ndërkombëtar i vetëm i Shqipërisë, ku përmes marrëveshjeve dhe bashkëpunimeve të bizneseve respektive të këtyre vendeve, bëhet edhe shkëmbimi i mallrave sipas nevojave dhe kërkesave të tyre. Kjo nyje e rëndësishme doganore, me standarde europiane, që funksionon me kohë të plotë dhe pa ndërprerje, me një rëndësi të veçantë, si për lëvizjen e njerëzve, ashtu dhe për zhvillimin e tregtisë me vendet fqinj dhe ato të Bashkimit Evropian, është një tjetër mundësi zhvillimi edhe për banorët e Bajzës. Por le të ndalemi te kjo qytet, Bajza, kryeqendra e Kastratit, një qytet ku bie në sy rrugët e asfaltuara, shtëpitë e reja dhe të bukura të saj, por edhe banorët mikprica dhe të kulturuar. I vogël është, i bukur është, i mirë është. Tash janë të punua aty në Bajzë, që bën lulishte të bën diçka me rregullua. Rrugën në kanë goditën, kanë keqen e kanë më mirë, ujtë na ka ardhur, kur janë kesa nuk kemi. Jeni banor i ershëm i Bajzës? I Bajzë tash 40 ditë jetu jetoj. Në Bajzë, po. Bajzën më të bukur të kite i dhomë kulturet, për të film rinia, se rinia duhet me kësy, duhet me defru, po nuk ka tjetër gjanë këto s'mo kënë klube, dyqane ka bëllë. Dikush duhet me punon, ai që nuk duhet mund të rrinë. Janë qefit janë, po vend qefit është. Rëmuje madhe këtu nuk është me thonë vrasas, katresas, se jem tonë një fshatarësi, nuk jem bërzim prej shumë kujna, jem tonë malëzor. Tjetës dish me thonë dashur. Përsa e përket emigracionit? Emigracionit shumë bolkanik. Emigracion ka një shumë se këtu i saj rinjet nuk i ban qefi me punu këtu, se vetë dytërimisht nuk ka një shumë, rinia herë ka i këtonë, kem me tonë dë pleqë. Prej njetë mu dhe jonë tjenë po dhe pera, si tha mu tonë dhe shka 2 vetë kem metë. Burë e grua pleqë, si më zote shoqishojt, po me se kem jashtë dikon mirë boljon, se me ka nevoja bela dikur vinë, në qisë një grush dhe i përsimit. Po emigracioni ka rënjë të thella në Bajzë, kanë shkuar dhe shumë vite më parë. Fort, më parë ka një, po ka një shumë fort, se më se Bajzë ka shumë fort emigracion. Ka një këtanë. Nuk u batë marë këtu, se s'kanë që ka bajnë. Ja. Amerika është vendi që shkojnë më tepër? Valla, në Amerikë janë shumë që shkojnë. Vetëm mu kam 12 rëpë në Amerikë. Vetëm mu. Atë leqa janë tjerë sa dush. Bajza numëron vitet e fundit dhe numrin e komunitetit më të madh të emigracionit, veçanërisht rreth Shteteve Bashkuara të Amerikës, aty ku kanë emigruar dhe shumë banorë të saj shumë vite më parë. Sigurisht, kohët kanë ndryshuar dhe largimi të rinjve, po largon ëndrrën dhe shpresën e Bajzës, por nuk mungojnë edhe mjaft të rinj që ndjehen optimist dhe të ardhmen e tyre e shohin këtu në këtë vend. Unë me ndryshime që po bëhen në Bajzë, unë mendoj që edhe Bajza le vend edhe qeterit që mos të ikun jashtë, mos synojnë gjithmonë vetëm jashtë, sepse edhe Shqipëria mund bëhet, po ikëm ne kush do ta bëjë Shqipëni. Ndërkohë që ka shumë emigrant nga Bajza, apo jo? Ka shumë emigrant, duke qenë që Bajza kryesisht është vend që agrar, që ka punuar me tokën, ka punuar me bimet e gra, këto janë kryesisht aktiviteti që familje, pra janë familje fermere. Dhe kjo ka bërë që
edhe përjardhja nga komunizmi tjetë që gjithë familjet nuk kanë pasur të njëjtin status. Edhe investimet për Bajzën, si informojmë nga kryeplaku i Bajzës Frenk Kokaj, sidomos vitet e fundit, kanë filluar të ndjehen e të ndryshojnë pamjen e kësaj qyteze, që sigurisht ka probleme, por edhe dëshira për të ndryshuar dhe zhvilluar atë, sipas tij nuk mungon. Kjo zonë shuhet për njerëzit e saj, punëtor dhe të besës. Bajza është një qytet është 46 hektar rrethina, çështu. Bajza ka kishën stacionin e jashtëm, që është brenda qytetit. Bajza po ndërtohet. Ju jeni kryeplaku i saj për disa vitesh. Çfarë ndryshime shikoni tek Bajza sot? Te Bajza shohim në 100%. Se Bajza pa t'ishe pa e mujtë me pa qendën e Bajza t'ishe marrë, me thonë kuqë. Sot pa fillu me punua vetëm me sheshimin që i banë, ma shumë se ka lezet të shuesh Bajzën. Qenë e Bajzët ka fillu me punua, rruga, u nërtua nena. Çfarë zakone kine që i ruani me fanatizëm? Ne, si ta që jam shumë krenar që jam malësor, edhe tanë malësor që janë shumë krenar që janë malësor, edhe i ruin traditat me fanatizëm matë mau. Mikpritjen, bujarin, besen, burnin, se edhe sot ekziston kjo bazë edukatave që kanë marrë në familjet e veta, rinia, sot po ta dha fjallën edhe jetën e jep edhe nuk ta han fjallën. Në qendër të Bajzës, lartësohet katedralja me madhe e malësisë madhe. Katedralja që mban emrin e dy shenjtorëve, Shëmpalit e Shëmpjetrit. Ditën e festave fetare dhe të dielave, katedralja mbushet plot e përplot nga besimtar të komunës Kastrat, përkatësisht nga banorët e fshatrave Bratosh, Goraj, Hot, Ivanaj, Gradec, Jeren, Permal, Pietroshan, Bukpalaj. Ajo që duhet theksuar është se kjo shpeshherë bëhet një pikë takimi dhe njohje për të kurorzuar martesat mes të rinjve. Nuk e di se si filloi kjo punë, por shumë çifte janë parë për herë të parë në kish para se të vendosnin të martoheshin, na thon banorët e kësaj zone. Shumë banor nuk shohin asgjë të keq te ky zakon i ri i parjes në kish. Kokaj nuk ri pa përmendur martesat dhe lidhjet mes të rinjve, sidomos tashmë që dhe emigracioni ka krijuar problemet e tij. Bajza ka kishën që janë e bukur, që mund të shikoni vetë, mund të vizitoni. Aty e frekuentojnë shumë njerëz, ditën e diela. Kishën e Bajzës është një traditë e bukur, se edhe aty fejohen shumë njerëz. Vinë djem prej emigracionit, prej maleve tjera, prej zonave, edhe ekziston ajo fejesa me shkuesi, fejesa me parjen e parë, me shikimin e parë. Me shikimin e parë, me këto. Edhe zënë misina të reja, fejohen, djem Barza. A bëjnë fejesa në brenda për brenda Bajzës, si e kine? Po, e kena, ne e kena këtë, nuk e kena mu feju Ivanajt, zona Ivanajt me njëni tjetërin, këtë nuk e kena, por Ivanajt me Alijaj, me Pietroshan, me Vopalaj, ne fejohna. Me njëni tjetërin, ka kënë gjithë punë, nuk ka, vetëm mena për mena, Vopalajt, mena për mena, Bajza, mena për mena, Pietroshani mrena për mrena, Alijet për shumë këta, edhe këta tre vllazën që kanë kënë tre vllazën, ka kënë tradita deri tashvol ka fillu, ka pak edhe me lujizë. Fejesat me shkusi pak a shumë me një njohje të parë, ndofta edhe për shkak të emigracionit, vinë të rinj nga emigracioni dhe kërkojnë që të kenë nuset e tyre, familjet e tyre nga vendlindja, nga vendi bazë i tyre, apo jo? Kryesisht ajo është. E kërkojnë e majna traditë edhe rinia vjen shumë mirë, prej edukatës familjes që kanë, edhe prej Ameriket, prej Anglijet, Gjermanijet, kudo që janë në emigrim, vinë edhe prezentohen këto, shikojnë Bajzën, interesojnë për familjen, edhe me mujtë që mos mu fejua djemë me... Për të ruajtur dhe gjuhën shqipe. Shqipe me rujt zakonet, traditat tona, unë kam kënë në Amerikë, kam kënë në Itali, në Gjermani, edhe më ka toku me shku në për familje, por duhet me thonë me të vërtet, se ruajnë edukatën e malësorit, mikpritjen, bujarin, e jam shumë i kënaqur për këtë.
Ndërkohë që disa të rinj apo banor të Bajzës njohjen sot në këtë kishë mund ta shohin si diçka primitive, shumë të tjerë shprehen pozitivisht për këtë mundësi, krijuar sidomos për emigrantët që duan të ruajnë gjurmët dhe traditat e tyre, por edhe për shumë Bajza që nuk kanë mundësi njohje për shkak të kushteve të tyre brenda mureve të shtëpisë. E kufizuar në lindje me komunën Shkrel, në jug me komunën Qendër, në veri me komunën e Kelmendit, në perëndim me Malin e Zi. Kjo komunë, me qendrën e saj Bajzë dhe 12 fshatrat e saj, ka një sipërfaqe rreth 129 km dhe një popullsi rreth 12.184 banor, sipas administratorit të saj Emilian Xhekaj. Në këtë njësi administrative që nga viti 2015, unë jam administrator, dhe gjatë kësaj periudhe kemi bërë goxha investime për sa i përket infrastrukturave, sidomos në pjesën e rrugëve, edhe në restaurimin e godinave shkollës, ku është baza arsimi, si që shikohet aktualisht në centrin e qytetit Bajzës, si se quajmë edhe neve, është bërë një projekt goxha i madh, ku po bëhet një shesh lulishte, se njerëzit e kësaj zone, trit, mboshat e ndryshme, kanë hapësira gjelbërta për shfrytëzimin, të ndjehen komod dhe rahat këtu ku jetojmë. Krahas investimeve, a ka probleme? Dhe cilat janë më të prekshme në të zonë? Për sa i përket problemeve, normalisht janë gama të ndryshme, por të cilet neve e shohim më pikë kyçe është pajisja e qytetarëve ose i themi neve të banorëve të zonës me certifikatet e pronësisë, ku një pjesë dërmuese goxha e madhe nuk janë pajisur me këto. Ka nga probleme tjera, normalisht dhe ke pjesa e furnizimit me ujë të pishëm, e cila zohet e thella malore, sepse njësia administrative Kastrat ka një sipërfaqe shumë të madhe territoriale dhe po punohet, po merren, domethënë po bëhen projekte nga më të ndryshme nga ana e bashkisë, se bëhet e mujtë ndonjë nga këto investimet për ujësjellsin, që të arrijë uji dhe në ato zonat shumë të larga ku nuk mund të ketë as burime, një shkak ku të nxjerrët uji për këto zona. Për sa i përket punësimit, të rinjve e kam fjalën, sepse një pjesë e madhe sipas informacioneve emigron edhe nga Bajza, edhe nga Kastrati. Për sa i përket emigrimit të rive në zonën e Malësisë Madhe, mund të themi pjesë e emigrimit është edhe një çështje dëshiret, sepse gjithë secili mendon për një jetë më të mirë, sepse në Malësinë Madhe kanë emigruar shumë e shumë vite përpara dhe familjarët tyre ndodhen nëpër vende ndryshme të botës, por pjesa e punësimit zakonisht të rinjtë ka pasur, sidomos në ardhin e kryes bashkisë Malësisë Madhe me Tonin Marinaj, pjesa dërmuese administratës shtetërore të bashkisë, gjithmonë mbas fjalë, janë gjithë 33-ja. Për sa i përket pjesa punësimit të tjerë është vetë punësohen, të themi kështu, vetë punësohen një pjesë në bujqësi, normalisht dhe në për baret, restorante të ndryshme të zonës siç janë, të kemi shumë. Të kjo pjesë kemi pas normalisht probleme i fije. Administratori i ri, por dhe i ri. Angazhimi juaj? Angazhimi im është, domethënë, merrem edhe me, siç bëjmë një punë tjetër, po merrem me kultivimin e bimëve medicinale, dhe unë si fermerët e tjerë. Kemi edhe të ardhur e tjerë normalisht familjare, sepse edhe ne kemi edhe të njerëz familjarë cilët i kemi të emigruar këtu 25 vite përpara në shtetet e botës. Dhe ja kemi arritur, me thënë se mos të mendojmë për një largim nga vendi ku kemi lindur, por të mendojmë se të qëndrojmë dhe të zhvillojmë zonën, sepse duke u larguar gjithë, ne përparaqësim këtë zonë. I shikon ndryshimet, ndihesh mirë me ndryshimet, dhe sigurisht dëshiron të ketë edhe sa më tepër investime për Bajzën dhe gjithë zonën përreth. Realisht ndihem mirë sepse siç e theka edhe përpara, gjatë këtyre 3 viteve është bërë një ndryshim shumë i madh, sepse kemi pas rrugë ku s'kemi mbujtur të kalojmë, ne kemi bën të mundur dhe sot na është as të asfaltuar. Kemi bën restaurimin e shkollave dhe ndjehemi mirë kur takojmë prindërit aty në fëmijëve, si e thot bravo qoftë, sepse
sot i kanë kushtet më të mira, siç është edhe për pjesa e centrit të qytetit, ku normalisht ai si dëmtohet do ketë i fije probleme te kjo pjesë, por ama pjesa dërmuese e njerëzve ne kanë vlerësuar shumë këtë zhvillim si po japim Bajzës. Po sipas ti, por dhe pamjeve që syri dhe kamera jo ndesh, për disa kohësh, në qendër të saj, ka filluar puna për rehabilitimin e qendrës së Bajzës, që synon një ambient sa më të bukur shlollës dhe argëtues, si për të rriturit, ashtu edhe për fëmijët e tyre. Afati, për përfundimin e qendrës së Bajzës, është 10 muaj dhe firma që kryen punimet është angazhuar për të respektuar afatet, por edhe për të garantuar cilësinë e punimeve në të. Banorët e kanë pritur me kënaqësi këtë investim në Bajzën e tyre dhe shpesh ata kontrollojnë edhe punimet që bëhen sot aty. Po me çfarë merret pjesa më e madhe e banorëve të kësaj zone? Si sigurojnë ata të ardhurat e familjeve të tyre? Në animojnë, po mos në animojnë, në kemë me dekë mëre, si mos në animojnë. Po unë që më delë mo pensioni 120.000 lek. Me hagre, me pije, uje, drite, internet e tona, që më dalë një moj 100.000 lek, 120.000 lek. Po në animojnë. Dofta zhvillimi është lidhur dhe me emigrimin? Po, emigrimin, po, tonë, po, mirë. Shkojnë e vinë, të rinia shkojnë e vinë, shumica shkojnë e vinë. Vinë e shojnë plejt ka herë. Po, për edhe ata largë, përse prej Ameriket marë bani mirë $700 për i njërë. Malli për ta? Malli për ta, po, malli, na merë malli, se shojnë, por na vinë ka herë në vitish, në herë janë. Na shohin e... A i ruajnë gjuhën, fëmijët e tyre? Po, vëlla, për gjune janë shumica që kanë le atje dhe e din gjën shqip. Kanë le atje dhe e din gjën shqip, kësi na. Po. Edhe këtu për zotën keri një thmit vëllkejt, se kanë të gjanë grishten me anë televizorit. Këtu. 7-8 vjetë është mija, edhe ta din anglishtën si me pale atje. Tokat bujësore, mjaftë të përshtatshme për mbjelljen e bimëve medicinale si dhe kullotat e shumta, liqeni, mbjeshkët e kastratit dhe ujrat nëntoksore janë për ta burim pune, por edhe të ardhurash. Kultivimi i bimëve eterovajore dhe medicinale, të cilat rriten në gjendje natyrore si që Sherebela, Levante, gjenë këtu një terren mjaftë të përshtatshëm. Sherebela është shumë e përhapur në terrene kodrinore dhe malore dhe ka një cilësi të lartë dhe një treg të siguruar prej afro një dekade, mbasi në komunën Kastrat operon një firmë e fuqishme e cila përveç tregut disponon edhe një punishte për përpunimin në vend të këtyre bimëve. Një numër i konsiderueshëm familjesh janë sot të punësuara pranë saj dhe vit pas viti dhe interesi tyre për kultivimin e bimëve medicinale në vartësi me fitimin po rritet. Një biznes i suksesshëm, po si ka lindur ideja? Po, ideja na lindi nga që kjo zonë ishte pasur me këto bimë medicinale, dhe më thënë ishte e gjitha këto malet që ishe këtu ishin me Sherbel. Dhe nga jo na lindi ideja nga që ishte një pasuri e rrallë, dhe më thënë që këtu ishte ky vend i mirë, edhe na fillu me të organizohna, të mbledhim fshatarët, bisedojmë që na të grumbullojmë këtë mallë. Dhe kjo ishte ideja, dhe më thënë fillimi i viteve 92, papunësia ishte shumë e madhe, nga që ishte një papunësi shumë e madhe dhe fshatarët ishin në këtë mbledhje, se mbledheshin ata edhe dërzoshin, ishin të interesuar dhe ata mbledheshin në kohën e partisë punës, dhe më thënë kishte vend e grumbullimit këtu, dhe na lini ideja që na të himin këtë treg. Me sa filluat fillimisht? Fillimisht na filluam me 1000 punëtor, këtu kishim që vazhdoshin e bashin me dorë, do me thënë ishte jo me mjetet me makineri, por me dorë. Dhe nga jo, vit pas vitit, hap mas hapit, fillumet edhe blerjen e makinerive dhe ndryshume edhe ambientet, se ishin ambientet jo të përshtatshme në një vend tjetër, dhe këtu bame ishte tokën, morë me tokën tu, bame ndërtimet, dhe vazhdume, do me thënë, me këtë pjesë këtu. A keni patur dhe mbështetje, keni bashkëpunuar? Kena pas mbështetje nga qeverit, kena pas mbështetje, sidomos nga viti 2014 kena pas mbështetje me AZHBR-n,
kena bën disa investime, kena bën rekonstruksionet magazina, kena ble pajisje dhe makineri. Tash jena tu vazhdo prap. Jeni të kënaqur me Curin deri tani? Shumë të kënaqur, jena shumë të kënaqur, edhe me Curin, por edhe me prodhimet. Se edhe prodhimet janë qenë duke i trajnua, se si me i mbledh, se si me i kultivua, se çfarë me kultivua. Pra kena pas një marrëveshje të mirë edhe me fshatarët edhe me Sa është numri i fermerëve dhe i fshatarëve që grumbullojnë këtu bimët medicinale? Na sot për këtu kemi na 450 deri 500 familje që janë me nip, që vazhdojnë edhe janë. Disa familje janë familje të vogla, janë mal atje, domethënë edhe ata jo, nuk mbledhin ndaj shumë të madhe, po mbledhin me sigurojnë i fartarnet dhe ata janë shumë edhe ata shumë të kënaqur sot se edhe çmimet filluan duke u rritur se pat i vit që stonoi pak bim, edhe këto 2 vitet e fundit ka ecë diçka më mirë. Është qendër kryesore në Bajzë dhe për punësimin e familjeve? Po, na këtu kena një qendër kryesore, domethënë kjo është qendër kryesore e këtyne grumullimit bimëve, por kena pas edhe mbështetjen e qendrës administrative këtu, edhe të bashkisë që kena pas nevojë për punëtor, i kena lemruar ata, na kanë dhënë orientime edhe punëtor të Bashkëpunim. pas një bashkëpunim shumë të mirë. Do investoni më tej? Po, na do të investojmë edhe jena me i pardin, jena në tentativë që të hyjmë edhe herë me i pardin, që të shohim edhe të organizojmë disa kooperativa me disa fshatarë që i kena që bashkëpunojnë me ta, të organizojmë këta fshatarë që të bëjmë disa kooperativa, që të jenë më të grumullum dhe më të saksionum se kur nollën këto. I kënaqur deri tani? Jena të shumë kënaqur. Kërkesat më të shumta dhe një treg i garantuar pranë saj është Amerika, informohemi. Kryesisht është tregu amerikan, ai kanadez dhe në Europë. Europa kërkon këto bimet e imte që kryesisht zona jon i ka tamam që janë bio, që janë organike, duke qenë që pika jo ndodhet një pikë strategjike, pra në pothuajse krejt në veri, aty ku varet harta ngushtë. Kjo ka bërë që edhe tregu evropian të kërkoj këto bimet dhe këto frutat që zona joni ka karakteristike. Duke qenë që edhe malli është shumë i mirë dhe në sajt të makinerive që ne kemi investuar, kemi bërë investimet në bashkëpunim me AZBR-n, me projekte tjera siç është Gizi, Pardi dhe që presim sërish që të shtojmë edhe godina tjera. Ka bërë që cilësia të rritet dhe kërkesa. Kjo ka shtyr që edhe kompania jonë gjithmonë të jetë në një përjull i investimi dhe që të jetë ai vendi i parë. Nuk është e vështirë të dallosh në këtë zonë fusha të tëra të mbjella me sherebel, e cila është mjaft e përshtatshme për tokat pjellore rreth saj. Por, le të ndalemi tek historiku i Bajzës, ershmëria e emrit të saj, referuar të dhënave në dokumentacione paraqitet relativisht vonë, aty rreth viteve 1896-1897, që e konsideron Bajzën, Bajrak, me 100 shtëpi. Në një dokument të portës së lartë shënohet emri Bajza Plak për të treguar antikitetin dhe zotësinë e saj për të zgjedhur çështjet arbitrare të katundeve të tjera të Kastratit, emërtimi së cilës rrjedh nga fjala Kastrat, kështjell, vend i luftrave dhe vend i qëndresës. Gjatë gjithë kohës së pushtimit turk, burrat e kësaj treve janë shquar si drejtues dhe organizator të zotë, si dhe pjesëmarrës në luftra të shumta për fe dhe atdhe. Viti 1901 do të shënonte një hap të rëndësishëm zhvillimin në historinë e saj. Në Bajzë çelet shkolla e parë, e cila ndikoi në zhvillimin e arsimit të përgjithshëm edhe në fshatrat e tjera rreth saj. Kontribut të madh në zhvillimin kulturor dhe shoqëror të komunës kanë dhënë kisha e Katundit në vitin 1600, kisha e Bajzës në vitin 1889, ku datojnë dhe librat e amzës të kësaj famulje. Këtu jeni në Bajzën e Kastratit, në kryeqendrën e Malësisë Madhe, sikur a shpre dikur më parë. Sot e gjeni këtë vend
në një kohë kur është në fazën e parë të ristrukturimit ose të ndryshimit të gjendjes që ka qenë më përpara. Bajza e Kastratit është një ndër trevat, si më thonë, shumë të zhvilluar qysh në kohët e lashta. Një vend i banuar me popullsi të lashtë, qysh në kohën e Krishtit dhe më përpara. Një favorizim i madh i Bajzës Kastratit që është bërë banuar janë burimet nëntoksore, mitoksore, liçeni, bjesht. Dhe më thonë, Bajza e Kastratit është i vend i banuar qysh në lashtësi dhe ka një histori të veçantë në malsinë e madhe, së bashkut me malsinë e madhe, për pa shkput kur njëherë nga malet e fisë e tjera, Bajzën e Kastratit, dhe më thonë, malsia e madhe në tënësi, është një trev që ka dhënë histori jo vetëm për malsinë e Shkodrën, po për të gjithë Shqipërinë. Janë datat historike që kanë vendosur dhe kanë vënë vula gjatë pushtimeve të huaja për qëndresën, për vitalitetin, për identitetin, për ruajtjen e vlerave të kulturës, të historisë, të patriotizmit, edhe sot gjurmë e kësaj ose të këtyne që po them ndodhen pikërisht të ky pus i quajtur të këto vijaska, në kjo se ka mundësi të afrohem të ju kallëzoj, këto vijaska këto është mosh ujë, ujët e pishëm, nga gjithë Bajza, kanë ardhë këtu me kuajt asaj kohë, me gomarë, me bulira, si mas tradis, edhe këto vijime e ka ban vetë litari të ulshua vlakun dhe duhet të rjek shikoni se qarë ban konopi, qarë ban litari që edhe guri. E ndërsa tregon për lashtësinë dhe historinë e trimave të kësaj zone, shumë afër nesh ndodhet edhe pusi i Frashnit, si quhej dikur, e kështu identifikohet edhe sot. Një pus në dukje i zakonshëm, ku mbushet ende ujë, por që në vetvete përmban një histori që daton 2 shekuj më parë. Një histori që duket si prallë. Banorët e Bajzës, rrethuar me pyje frashë në ato kapillore, nuk kishin problem furnizimin me ujë, me të cilën furnizoheshin nga bregu i liçenit. Verërat e thata, por dhe shtimi i popullsisë për shkak edhe të ajrit të shëndetshëm, krijoi probleme me furnizimin e tyre me ujë. Banorët e saj filluan kërkimet për të gjetur ndonjë burim uji në pyje, por pa rezultat. Burrat e mençur të Bajzës dhanë mendimin të ndiqnin një kal që për ta simbolizon dashamirësinë për njerëzit, i cili kur kthehej ishte me bark të pyr. Pikërisht atëre, ata zbuluan një shpellë me shkallë natyrore dhe hapësirë ku kali ulej dhe ngadalë pinte ujë. E meqense aty afër ishte një frashër i madh dhe i shëndetshëm, kjo shpellë u quajt për tyre shpella e Frashnit, shpella që zgjidhi dhe problemin e tyre. Por një ditë, shpella filloi të shfaqte burimet e ujit më thellë, gjë që e bëri të thahet edhe vetë Frashnin, dhe njerëzit filluan të mbushnin ujin me kova me litar, gjurmët e të cilave vinë deri në ditët tona. Historiani Luli, referuar të dhënave që janë ruajtur me fanatizëm deri në ditët tona në pusin me ujë të mrekullueshëm dikur, ndalet edhe në një simbolik tjetër të këtij vendi, që shumë shpejt do fitoj emërtimin e duhur të saj. Ky shesh, pranë këtij burimi, u bë dhe vendi ku mblidheshin malsorët e Bajzës së Kastratit, simbol i kuvendit të burrave të urtë dhe trima që merrnin vendime sa herë kërkohej mbrojtja e trojeve nga pushtuesit e ndryshëm, por jo vetëm kaq. Do me thonë logu i malësisë madhe, do me thonë bashkimi i grave. Këtu ke ardhë një vajzë e re ose nusë e re, ke ardhë me vjehrën ose me kunatën, ti si nusë ke na e rështu me gjithkun, me atë gjubletën, me ato kostumet tradicionale, një veshje e bukur, se një gjubletë e malësisë madhe nuk ndodhet kurkun në për vendet e Europës apo edhe të botës. Pra e vetmja veshje që nuk e ka kurkush tjetër vetëm kjo malësi. A i ruajnë veshjet në për familje? I ruajnë shumë, bile do të
do të këshillosha ose do të propozosha që në rastet kur bëhet misi, se vazhdon të bëhet misi dhe Logu i Malësisë. logu i Malësisë në Kelmen, por këtu ka le më parë logu, sepse ka kenë, si thash, një vend i zhvilluar, ka kenë kisha, tu janë 2 shkolla, pra po paraqes edhe kulturën e sotme, janë 2 shkolla, shkolla e mesme, shkolla nënvjeçare, që kanë nxjerrë shumë element të artit, të kulturës, të shkencave. Zorë shuhet për bura trima, Ma çfarë mund të veçonim këto? Emrat? Në kjo se do të veçojmë për trimnin, për patriotizmin, kjo se dëllë në vitin 1600, në Malësia e Madhe, që e quajmë sot Malësia e Madhe, nuk ka kënë para, është ba koalicioni i maleve, i bajraqeve, dhe është të quajt Malësia e Madhe sepse janë bashkua këto bajraqe, janë bashkua këto male, për me ban rezistencë kundër perandorisë otomane. Është i vetmi koalicion në historinë e Shqipënisë që bëhet e para e ban Malësia. 10 vjet më vonë e ban lidhja e Arbrit në Lushnjë, këtë që ban Malësia. Atëherë vim nga 610, pra jena në 610, jena nën perandorinë otomane, por Malësia e Madhe Ka vazhduar të nxjerrë gjithmonë bura të urtë, të trima. Disa nga emrat e shquar të kohëve. Do të vim. Po vim gradualisht. Atëherë, vim tek ngritja e flamurit. Flamuri i parë, mas qysh në kohën e Skënderbeut, ngrihet në Malësinë e Madhe, në vitin 1911. Ku flamuri qohet në Djeshmes, në një majë atje, kur nuk ishte qua asnjë flamur për 432 viteve robrim nga perandoria otomane. Këtë e ban Xheluli me krente e maleve, Luiç Gorakuçi, e kupton? Edhe bëhet edhe me mendumë i Greqës, me mendumë është me hill pikat e formimit të shtetit parë shqiptar. Dhe ishte ajo Malësi që atje në Greq me Ismail Qemalin, me Luiç Gorakuçin, me Xhelulin, pavarësisht të Ismail Qemalis mori pjesë në atë takim, por ideatori dhe truni i kësaj ishte Luiç Gorakuçi, një ndër intelektualët më të fuqishëm që edhe ju mund t'ja keni një zonën sot edhe më përpara. Dhe ishte nga këto troje? Dhe ishte nga këto troje? Këta? Krejt nga këto troje dhe Malësisë ma gjani, jo vetëm nga Bajza Kastratit, nuk duhet ta marrim ka që ngushtë, se ishin... Me the Malësia e Madhe. Ishte Hoti, ishte Gruda, ishte Kelmeni, ishte Kastrati, ishte Shkreli, ishte Kuçit, ishte Treshi, ishte Rrethina që banë këtë organizim, kam folë edhe rrallë tjera, kam ba librin. Po, ju jeni historian, do dalemi ke libri juaj. Sa libra keni shkruar? Unë nuk kam shkruar shumë libra, kam ba këtë librin e Kastratit, kam ba atër për Malësinë e Madhe, pa la nuk e kam botua, kam majt fjallime, kam majt referate, kam ba tekste këngësh për Malësinë, kam ba për bukurinë e logut ton, ala këtë se kam praqit, për lahutën e Malësisë ka edhe këtu e kam këtu, për me thonë, o Malësi krahin kombëtare, kështill e madhe shekullore, ke dhëndrit që kur nuk shuhet rrezë diellit ajo ruhet. Nuk kemi si të mos ndalemi edhe në kishtën e vogël, ku prehen edhe mjaft trima të Malësisë. Kryeplaku i Bajzës na tregon edhe për dhuruesit e këmbanares në një ditë të shenjtë për banorët e saj. Kjo kumona është dhurat për dëmësima një banit, se ne në mbështetje të Shkodrës, Bajza ka fillu lëvizjen që është në vitin 88. Edhe minte me let kish, lidhshën për çdo të martë, edhe bashkë me ato lutjet tona, në bashkëpunim me dëmësima një banin, thonë punoshëm Shkoder, atër kishim repartin në Sherakut, buzë vorreve katolike, bashkëpunim me dëmësimorin në më kërkoj që me mujtë me kthye të ditën e diell në katër nënor që më mujtë për shpërda policin edhe komitetin e partisë që mos ishin qëthër Shkoder. Në datën 4 në umlollme
në borrin e shkollës 8 vjeçare, aty ku kanë kënë themelet e kish, u mlodhen 1400 vet atë ditë. Pra, dato në çfarë viti këmbare? Ishte 1919, vite data 4, flas për 4 nënorin. Pas në vitet e demokracisë, po. Me datën 5 janor, si shpërblim, atë komon ja dhuroi dom se më një bani popullit Bajs, edhe kena vendosur se me datën 11, një javë mrapan, u bam celebrua mesha e parë në Bajs. E ite e dyta me neshë. Kjo ishte historia, edhe ky vend këtu është vend që celebrua mesha e parë në vitin 19, që ishte në 67. Kurse kjo këtu është një historik i këtyne 2 vëllezërve, edhe një djalit aq shtyne, mund ta lexoni aty. Mirët Paloka është dëshmor. Ky është një nga organizatorët që kanë organizuar ngritjen e Malësisë Madhe në vitin 1945, ku ka filluar lufta në Bajs, edhe ky ka mbeti vram me xhamat e lulen kundër komunizmit te ura e rrjollit. Kjo është historia e dy vllazërve, Mirota Prekushi. Prekushi në atë kohë mor peng, kur dolen mal kundër komunizmit, Mirota mor peng edhe majta 3 muaj mas që mbeti Mirota. Bajza, qytetësa qendër e komunës Kastrat në Malësinë e Madhe, e njohur për historinë dhe kulturën, por edhe për vlerat sot, ka shkollë 9 vjeçare dhe të mesme, një stadium, ndërkohë që të rinjtë e saj do dëshironin të kishin edhe ambiente të tjera argëtuese për ta. Në bazë të ishte mirë që të kishim një kinema, besoj unë. Disa palestra, që një sallë artistike, pra një sallë kulture, që të ketë aktivitete pas hershme, besoj që këta janë. Kërsisht, po këta mund të mbuloj edhe shkolla shumë mirë. Ndihesh mirë me zbanorëve të kësaj qyteze, që nuk janë vetëm të punës, por edhe të këngës, që i shoqëron ata në gëzime dhe sofra familjare. Lauta e malsorit nuk i ndahet banorëve të Bajzës. Jo pak vargje janë fullur për të dhe për logun e Malësisë Madhe, e ne do dëshironim ta përsillim të këngë përmes lautës, duke uruar gjithashtu ditë më të bukura për banorët e Bajzës së Kastratit, që aty, në këtë qytetë, të lindin, të rriten e të krijojnë familje dhe të ardhmen e tyre, brezat që do të vinë.